sot Damian Gjiknuri, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste, deklaroi se të paktën 40 bashki do t'i fitojnë socialistët. Mirë shumë, pas kam në shumë mendim, për para 2 javë thoshin se do fitojnë 100%. Unë besoj se do ketë gjëra shumë interesante mas 17 maj. E beson këtë? Unë besoj se do ketë shumë zhvillime interesante. Për të fitu pas taj me vonë zgjedhjet politike, është absolutisht është emergjensë kombëtare për sjellë një ndryshim, për ndryshe, ne nuk e meritojmë ndryshimin. A mendoni se ka një kandidat që mund të sfidoj PD-n në Shkodër nga pala kundërshtare? Unë nuk hyr në kategorinë e tyre që thamë më të mirë janë PD dhe më të këqijt janë PS-s. Unë mendoj që të dy forcat politike kanë mundësi të zgjedhin njerëz me reputacion. Por Bashkinë e Shkodrës nuk kanë shans që ta fitojnë, sepse është përcaktuar. Si që ka ndohë, historia 30 vjeçare ka tregu që është paracaktuar. Por aty ka një problem shumë të madh. Ka 10 vite që në Bashkinë e Shkodrës, edhe në bashki tjera, me që po më pysni, ka zero investime. Zero investime. Zero investime. Nuk ndohë kompo. Që ta dënosh pse drejton një forës tjetër politike, një komunitet të tërë. Zero. Është. Për nuk janë, nuk di, dhe më dhe nuk e kuptoj. Nuk e kuptoj dhe shof një varfri të të mërshme. Unë nuk e di nëse ka nëjë qytet më të varë për sësaj. Një mjerim, naturisht edhe i fis një krit njërzve, por mjerimit të qonë në dëshprim,